Do t'ju njohim tani me një çift që kanë zgjedhur Shqipërinë dhe kanë vendosur në fakt të lënë vendet e tyre përkatës për të jetuar në Vlorë. Ai është italian, ajo është nga Peruja dhe sot i kemi përmjet Skype-it Massimiliano Sanacore dhe Carla Pinto. Mirëmbrëma dhe mirëseerdhët. Buonasera. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atere, unë do flas shqip, po do ta bëjmë intervistën shqip edhe italisht, kështu që fillimisht ju falenderoj që keni pranuar ftesën. Do doja të dija si keni përfunduar në Vlorë dhe pse keni vendosur të jetoni në Vlorë. Intanto la ringrazio per aver accettato l'invito e vorrei sapere cosa era la cosa che vi ha fatto innamorare di Valona che vi ha fatto poi decidere di vivere a Valona. Massimiliano? Po filloj unë. Pikë së pari vendi, sepse përfshin detin dhe mali. Il territorio perché comprende mare e montagna. Ne vim nga veri u Italisë dhe ram në dashuri me këtë vend dhe këtë peisazh dhe është e dukshme. Le potenzialità è ovvio, però del paesaggio e del posto. O capito. Por çfarë ndodhi kur vendoset, me sa di unë ishte një moment që ju vendoset të vinit në Shqipëri sepse prindit donin të vinin të kalonin moshën e pensionit në Shqipëri. È stato il momento in cui i vostri genitori avevano deciso di fare la pensione in Albania, è vero? Allora sono i miei genitori, sì. Prindrit e mi ishin shtysa kryesore. Un kam disa kompani edhe në Itali. Njëja një kontabilist që është shqiptar në Milano dhe më këshilloi të vija në Shqipëri për të parë disa vende. Fillimisht shkova në Tiranë dhe Durrës, dhe në fund zgjodha Vlorën që prindrit e mi pensionistë jetonin në një vend të qetë, duke qenë se Vlora është një nga qytetet më pak kaotike në krahasim me qytetet e tjera. E poi cosa è successo? Poi hai visto Valona, i vostri genitori sono arrivati qua. Pastaj çfarë ndodhi? Erdhën prindrit? Si vjo historia? Sì, po, prindrit e mi kanë ardhur të parët, më pas u jam bashkuar edhe unë vetëm. Già in Italia mi occupavo di un lavoro di. Në Itali merresha me një agjenci imobiliare dhe veprime financiare. Ndërkohë Carla është angazhuar gjithmonë me turizmin. Lei è sempre occupato, poi lo spiegherà lei. Duke parë mundësitë që ofron Shqipëria, jo vetëm Vlora, vendosa të zhvendosemi këtu dhe i thash, Carla, na duhet të shpëngulemi të dy në Shqipëri. Sua moglie, la compagna, perché non siete ancora sposati ufficialmente, lei è peruana, non è italiana. Voglio sapere un attimo com'è la vostra storia. Atere, zonja, nuk janë nende të martuar, por mund konsiderohet partnerja e ti, është nga Peru. Tani, si janë njohur, historia e tyre si është? Unë kam lindur në Peru dhe kur isha 9 vjeç u transferova në Itali dhe praktikisht pjesën më të madhe të jetës e kam kaluar në Itali. Jemi njohur 4 vite e gjysmë më parë në Milano dhe ishte një dashuri me shikim të parë. Pas 2 vitesh kemi vendosur të zhvendosemi këtu për të bashkuar dy profesionet tona, ai me anën imobiliare ndërsa unë me turizmin dhe kemi nisur këtë aventurë të re. Lui appunto nel real estate, io nel turismo e abbiamo incominciato questa nuova avventura anche lavorativa. Carla, tu sapevi prima dell'Albania, a chi c'è informazione per Shqiprin per para? Po, sepse duke punuar në agjensi turistike dhe sidomos në ato vite, ishin disa operator turistik që na flisnin sidomos për Sarandë. Në fakt, edhe ne kemi vizituar pjesën jugore të Shqipërisë. Allora, infatti anche noi abbiamo visitato anche la parte sud dell'Albania, cioè quindi anche Saranda, Ksamil. Që do me thënë edhe Sarandën edhe Ksamilin, por Vlora, jemi dashuruar me Vlorën dhe në aspektin ton ka një potencial shumë të lartë. Massimiliano, cosa era la prima cosa che ti hanno detto i tuoi amici per la tua decisione? Cila ishte gjë e parë që i tha shoqëria kur i tha që do spostohem në Shqipëri? Ka ende shumë ignorancë, sidomos në veri të Italisë, përsa i përket Shqipërisë.
Nuk mund të përsëritet eksaktësisht fjala që më than kur u tregova se po shpërngulesha në Shqipëri. Por në të vërtetë më than, i çmendur. Pra je çmendur fare. Si do të shkosh në Shqipëri? Është e rrezikshme. Dhe të gjitha këto stereotipe më morën për të marrë. E quale era la tua risposta, e cila ishte përgjigja jote? Herën e parë që kam ardhur këtu, duhet të jemi sinqert, në Milano kam jetuar shumë afër shqiptarëve dhe i kam parë gjithmonë me një sy pozitiv. Më lindi dëshira për të ardhur këtu. In maniera positiva perché a me sinceramente mi hanno solo fatto del bene, però anche io avevo timore nel venire qua. Poi quando me të ardhur këtu kuptova se edhe un jam i huaj këtu në Shqipëri. Dhe Shqipëria është i vetmi vend në botë që flet njëkohësisht dhe italisht. Ma è l'unico paese al mondo, al fuori dell'Italia, che parlano italiano. E questo è già assurdo, cioè perché është absurde në Spanjë, Francë, vende të tilla që nuk ja kanë idenë e gjuhës italiane. Por shoh njëkohësisht edhe një dashuri për italianin dhe italianët. Na trajtoni mirë dhe na ndihmoni. Prindrit e mi, që tashmë nuk janë më të rinj, kur shkojnë për pazare dhe kuptojnë se ata janë italian, i japin një dorë. Është e mrekullueshme. I suoi genitori come si trovano ora in Valona? Si po ndjen tani që janë në pension prindrit? Non se ne andranno più. Nuk duan të ikin kurrë. Come voi, si ju. Patjetër. Carla, voglio sapere un attimo come ti sembra la cultura albanese. Cosa era la cosa che ti è piaciuta e quella che non ti è piaciuta all'inizio? Më trego pak për kulturën shqiptare, në fillim çfarë nuk të ka pëlqyer dhe çfarë të ka pëlqyer? Allora, della cultura albanese innanzitutto comunque c'è veramente un asgjë diskutohet. Në kulturën shqiptare mbi të gjitha, pavarësisht gjithçkaje, ka një respekt të madh mbi italianin. Sa po na dëgjojnë që flasim italisht, qofshin ata italisht folës apo jo, na ndalojnë në mes të rrugës, na pyesin të ndihmojnë. Jemi vërtet shumë mirë këtu dhe ka një respekt shumë të madh për ne. Në fund të ditës jemi në një vend të huaj dhe kemi pranuar të jetojmë këtu dhe duhet pranojmë edhe kulturën shqiptare pavarësisht gjithçkaja. Tutto quello che comunque poi ci offre l'Albania. Però non mi hai risposto cosa non ti è piaciuta all'inizio. Do të mësuash se çfarë të pëlqeu. Di cosa non mi è piaciuto? La prima. Gjëja e parë që më desh pak kohë të mësohesha janë oraret dhe takimet. Sono gli orari, gli appuntamenti. Io mi vada a prendere appuntamento alle 10, alle 11, poi magari. Në Itali e di që do lëj një takim në orën 10, 11 apo në orën 1. Ndërsa këtu e vendos takimi, por nuk e di nëse do e kryesh në mëngjes apo pasdite. Në fillim e pata shumë të vështirë të mësohesha. Ho capito. Massimiliano, la stessa domanda anche per te. E njëta pyetje për ty, Massimiliano. Allora, la storia albanese. Historinë e Shqipërisë na e kanë treguar, se ende nuk mund të lexojmë në shqip. Skanderberg mi ha colpito. Po, Skënderbeu më ka goditur, kështu që kultura juaj na mahnit. Ju nuk jeni një qytetërim i thjesht, jeni të bashkuar. Kjo është gjëja pozitive. Jemi dashuruar. Siete uniti. Questa è la cosa positiva. Ci siamo innamorati, quindi è inutile dire parole un po' diverse. Su che questo. La cosa negativa. Ndërkohë, gjëja negative. Un kam lindur në Sicili, kam jetuar për shumë vite në Lombardi. Më duket sigur këtu jam kthyer pas në atë kohë. C'è ancora un attimino mi sembra di essere in meridione un po' di anni fa. Ho capito, quindi ti sembra come la Sicilia? Sì, di un po' di anni fa, però, eh. In gjan pak me sicilin. Mirë, do doja të dija tani edhe për sa i përket rutinës tuaj ditore, si është dita juaj? Raccontatemi un po' come la vostra giornata, come inizia? Zgjohemi shpejt, Massimiliano shkon në palestër, ha mëngjes.
e poi iniziamo, veniamo qui. Nisem i përmëzyr. Io inizio a mettere anche vendosim kontaktet e para in Instagram e in Facebook e pubblicizziamo poi. Merremi me pubblicitetin e Shqipërisë tek italianët. Agli italiani e poi abbiamo comunque sempre i vari appuntamenti anche perché më pas kryem takimet, vjen dikush në zyrë. Uno e ti dicono guarda, iniziamo a collaborare, venite e quindi incontriamo. Non abbiamo proprio una. Nuk kemi një ditë tipike, dim thjesht se do të zgjohemi në mëngjes dhe do të flejmë në darkë. Dalla mattina vediamo poi cosa succederà nel pomeriggio e così via. Infatti se posso dire una cosa. Më duhet të sqaroj se ne zyrën e kemi vetëm për italianët, sepse pjesa më e madhe e takimeve që kryejmë janë në vende të tjera. Ne i bëjmë takimet si ju, në kafe. In altre location, tipo al bar, davanti a un caffè, e da lì si parla di affari. Con la lingua albanese come siamo messi? Me Shqipen në çpik jemi aktualisht? Allora, purtroppo così, nel senso che fatkeqësisht është ashtu kështu, fatkeqësisht, sepse edhe sikur të shkojmë në kafe dhe të porosisim diçka, e kuptojnë direkt që jemi italianë dhe na flasin italisht, na përgjigjen më një herë në gjuhën tonë. E quindi non c'è qualcosa comunque capiamo nel contesto. Megjithatë diçka e kuptojmë në kontekstin që fjalët dhe shprehjet bazike i kuptojmë. Però pensavamo di fare meno fatica. Cioè, dovremmo duhet të lodhemi pak më tepër, duhet të harrojmë italishtën që edhe sikur njerëzit të na kthejnë përgjigje në italisht, duhet t'u kthejmë ne në shqip. Anche quando comunque la gente ci risponde in italiano, dovremmo noi rispondergli in albanese. Riuscite a dire qualcosa in albanese, qualche frase? Mund të na thoni diçka në gjuhën shqipe? Con il nostro accento. Con il nostro, allora, non ti preoccupare. Unë refuzoj të flas, sepse është shumë e vështirë të flasësh gjuhën e një shteti. Riuscire a parlare l'idioma di una nazione anche perché noi siamo qua a lavorare në formë kortezie përpiqem ta bëj. Por kur e bëj këtu në Florë, më thon pas ke një theks jugor dhe prandaj tërhiqem ta bëj. Qua a Valona si mette una ridere perché mi dica mi sembra che hai un accento di scooter e roba del genere. Allora non lo so, allora mi ritraggo. Allora dobbiamo aspettare, dobbiamo aspettare. Per quanto riguarda il matrimonio, voglio sapere un attimo se avete visto come sono i nostri matrimoni e se volete fare un matrimonio albanese. Flasim pak edhe për dasmën, me qënë se kanë bërë akoma dasmën, a e kanë parë si bëhet një dasmë shqiptare dhe nëse duan të bëjnë një të tillë? Ja pra, një dasmë këtu zgjat një javë. Dhe kjo na pëlqen, sepse do të ishte një javë mrekullueshme. Quindi e kemi menduar, a nuk do të ishte mirë të bënim një festë të madhe, por ndoshta një javë shumë gjatë. Teknikisht nuk di më se si organizohet një javë. Por me shumë mundësi le të themi që në fillim doni të bëni diçka të vogël, por këtu nuk bëhet një dasmë intime. Duhet vërtet të festosh sepse do ftosh kolegët e punës. Dhe po u them tani, kështu do e festojmë. Vitin tjetër kemi vendosur të martohemi, kemi gjetur dhe vendin. Do bëjmë një dasmë të madhe. Në të kundërt, më fal, çfarë lonjatësh do jemi? Poi sono tre culture che dovete rispettare. Janë le tre culture që duhet i bëjmë bashkë. Po, po. Allora, prima di chiudere l'intervista, ringraziandovi per questo discorso molto, molto carino, qual è il messaggio che potete dare oggi agli italiani che magari vogliono fare la stessa cosa come voi? Çfarë mesazhi mund t'i japin italianëve që në fakt po i ndjekin edhe mbase janë në një fazë ku duan të transferojnë në Shqipëri? Po them unë pjesën e parë. Për te natyrës dhe jetës së mirë, u them të gjithë italianëve të vinë këtu për taksimin që është e duhura. Duhet dhe është e duhura. Le opportunità sono enormi. Mundësitë janë gjigande. Duhet vetëm pak rregullim në shërbim. Non hai pensato.
pensionati italiani, io parlo degli imprenditori perché la domanda riferita a me si parla di imprenditori e venite, venite. U them të gjithëve të vinë dhe të investojnë sepse ka shumë për t'u bërë. Volevo fare complimenti comunque alla nazione Albania perché dua të përgëzojmë edhe shtetin shqiptar sepse po shohim shumë vepra që po ngrihen dhe po realizohen. E io e lei poi parla anche lei non siamo nella pelle nell'aspettare questo famoso aeroporto. Si per shembull aeroporti i Vlorës, të cilën mezi presim ta shohim. Do ta ndryshoj tërsisht faqen e jugut të Shqipërisë. Jemi me fat që jemi këtu edhe sepse në një moment kaq të trishtuar të pandemisë, sepse jemi duke përjetuar shumë mirë në krahasim me italianët. Perché la stiamo vivendo molto meglio rispetto agli italiani. Carla, anche tu? Vetëm t'ju falenderoj, më kam mbetur. Mesazhi im është që të vinë pavarësisht gjithçkaje, sepse perspektiva është shumë e madhe, ka shumë gjëra për të bërë, por mbi të gjitha të respektohet territori. Ma soprattutto di rispettare il territorio, di rispettare comunque i tempi, di non venire con l'idea io faccio qui, io faccio là. No, cioè partire ok. Jo me idenë për të krijuar ndërtime dhe për të prishur territorin shqiptar. Vinë me idenë të mëdha, por nuk e shkoj në mendje që ky është një shtet totalisht ndryshe nga Italia. Partono con grandissime idee e poi purtroppo fanno, ma non si rendono conto che comunque questo è un paese totalmente rispetto diverso rispetto all'Italia. Anch'io voglio dire grazie a voi che avete scelto il nostro paese per vivere. È stato un piacere parlare con voi e vi auguro tante belle cose. Falimderit që keni zgjedhur Shqipërinë për të jetuar dhe juroj gjithë të mirat. Massimiliano Carla, falimderit, grazie tanto. Faleminderit. Mirupafshim, arrivederci. Publicitet që jemi pas pak.